Shqipëria ka shprehur gatishmërinë për të strehuar rreth 3000 mujahedin, ndërsa kjo marrëveshje u firmos zyrtarisht me vizitën e sekretarit amerikan të shtetit John Kerry në Tiranë. Por Masud Kodabandeh, një këshilltar për strategjinë e lindjes së mesme, në një shkrim për Huffington Post, hedh disa teza që sipas tij grupet që do të vinë në Shqipëri mund të përbëjnë një rrezik për popullsinë vendase. Analisti thekson se pas refuzimit të Rumanisë për pranimin e mujahedinëve, ishte Shqipëria ajo që ngriti dorën për të pranuar rreth 3000 të tjerë pas atyre të marrë nga qeveria Berisha. Por cilë është rreziku që Masud Kodabandeh ngre? Përpjekjet e Shqipërisë për të reformuar dhe forcuar institucionet politike të sigurisë, të drejtësisë dhe ato civile pas vitesh të tëra diktaturë mund të minohen në mënyrë drastike nëse vendi injoron ose nënvlerëson rrezikun që vjen nga mbritja e mujahedinëve nga Iraku. Në Shqipëri ata mund të krijojnë de facto një enklav që është jashtë ligjit, njësoj siç bënin në Irak, shkruan Masud Kodabandeh. Në tezat e tij ai shkruan se mujahedinët janë një potencial për krim në një vend të njohur për korrupsionin e përhapur dhe krimin organizuar. Jo vetëm kaq, ata mund të ngrenë lehtësisht një kamp stërvitor për terroristët. Komandantët terrorist nga çdo grup mercenar mund t'i shmangen radarit dhe të përfundojnë në Shqipëri, ku do marrin trajnimin dhe mbështetje logjistike, shkruan këshilltarët për strategjinë e lindjes së mesme. Një mbështetës i politikës së ndjekur nga Irani. Grupi ka pozicionuar veten krah ushtrisë për çlirimin e Sirisë dhe ka ofruar ndihmë ndaj sauditëve për të luftuar shitet në Jemen. Ata kanë mbi 40 vite eksperiencë në aktivitete terroriste. Rreziku real është se ata jo vetëm mund të riarmatosen në Shqipëri, por mund të ftojnë edhe grupe të tjera për stërvitje, vazhdon më tej analiza e Masud Kodabandeh. Në bazë të marrëveshjes për strehimin e 3000 mujahedinëve, Shqipëria fiton $20 milionë.